Unë ju garantoj se ky është një revolucion. Më paqësori, mirë ata që kërkojnë të përballen me të. Dorëzimet përkatëse te Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike deri më datë 5 janar 2022. Nuk na plas për karrikët e atyre që pas kanë qenë këtu vetëm për karrikët. Gjykata e Tiranës ende nuk ka shqyrtuar dy kërkesat për të regjistruar kuvendet e Partisë Demokratike. Një më datën 11 dhjetor dhe tjetri më datën 18 dhjetor të bërë përkatësisht nga Sali Berisha dhe Lulzim Bashën. Dhe si për ta ngatruar më keq kjo gjykat, ka caktuar dy gjyqtar në dy kërkesa të ndryshme me emra, por me të njëjtën kërkesë. Nëse do të kishte zbatim ligji dhe jo kulisa politik, duhet që të dy kërkesa të bashkoheshin në një dosje dhe një gjyqtar me shorë të merrte në shqyrtim. Ndërsa gjykata po vonon, sepse mund të vendoset shpejt se kush ka të drejtë vetëm në një seancë. Duket se ka diçka intriguese për t'i lënë të përplasin më keq në selin blu. Kjo mbetet pjesë e skemës së kryeministrit që t'i lënë në përçarje afatgjate mundësisht të kërcase dhe tajaku midis tyre. Dhe realisht atje po përfundon kjo punë tek druri në selin blu pas datës 5 janar 2022. Belin Këlliqi, në cilësin e drejtuesi të Komisionit për Rithemelimin e Partisë Demokratike, bashkë me të gjithë anëtarët e këtij komisioni, deklaroi nga Selia Blu se Lulzim Bashën është i shkarkuar dhe se duhet që deri më datën 5 janar 2022 të dorëzojë zyrën e tij dhe mjediset e tjera në mënyrë që Partia Demokratike të vazhdojë punën për të përballur me kryeministrin Edi Rama. Kërkohet nga ana juaj që të merrni të gjitha masat përkatëse për ta jetësuar vullnetin e qartë të demokratëve, duke liruar ambientet e punës së kryetarit të partisë, si dhe duke kryer menjëherë dorëzimet përkatëse te Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike deri më datë 5 janar 2022. Refuzimi i vendimit të Kuvendit Kombëtar do të detyrojë anëtarësinë e Partisë Demokratike të shndërrohet në përmbaruesin politik të vendimit dhe vullnetit të saj. Por, Lulzim Bashën tha se nuk ka ndërmend të dëgjojë ultimatum, që sipas tij vjen nga njerëz që nuk kanë legjitimitet në Partinë Demokratike. Megjithatë, Partia Demokratike i ka marrë vendimet e veta dhe do të qëndrojë atyre deri në fund. Kuvendi Kombëtar i 18 dhjetorit është jo vetëm ndarje me të shkuarën, por është përqafimi i të ardhmes, është zgjedhje e të ardhmes jo vetëm për ne, por edhe për shqiptarët. Ndaj çdo veprim i Partisë Demokratike do të jetë në funksion të njerëzve, në funksion të hallëve të tyre. Nuk na plas për karriket e atyre që pas kanë qenë këtu vetëm për karrike. E ndërkohë fill pas kësaj, ish kryeministri Sali Berisha thiri më datën 8 janar 2022 një protest për para kryeministris për të protestuar këtë herë kundër kryeministrit Edi Rama që po shkatron ekonomin dhe ka vërfruar njerëzit. Dhe këtë herë protesta nuk do t'jetë vogël dhe as pa përplasje. Do të ketë edhe tym në për bulevard, e me sa duket, Sali Berisha ka një plan tjetër më datën 8 janar. Thirrja e tij që të mblidhen fillimisht në oborrin e Partisë Demokratike nënkupton se do të nxjerrë përjashta fillimisht Lulzim Bashën nga zyrat dhe krejt grupin e tij që po e mbështet. E për këtë janë thirrur demokratët e vijës së parë të përballjes ndër vite. Një pjesë nga demokratët e Laçit duan me çdo çmim të përqafohen me gazbardhin për të fundit herë. E ndër të tjera, mësohet se Lulzim Basha do të jetë më datën 8 janar në Partinë Demokratike. Nuk dihet nëse do të ketë njerëz të armatosur në taracën e Partisë Demokratike, por protestuesit dhe mbështetësit e Berishës në oborrin e selis dhe në rrugë nuk do të jenë pa motive shpirt aksioni. E pasi të bëjnë një nxemje të vogël në selin blu, demokratët e protestës së 8 janarit do të turren drejt kryeministrisë dhe atje do të kenë punë të gjatë.